Fitore kur? Po pse, di ti apo di unë, ta thash një herë, unë dhe për veten s'e konsideroj veten lojtar. Po si tash lojtari fort e çon dy çifte në finale. Unë thash, unë los me karakterin tim. Edhe Brikena ka shfaq karakterin e vet, parimet e veta, moralin e vet dhe vlerësohet për atë, jo për lojën që bën, na pëlqen si sa. Kjo zgjedh njëherë favorit o Mateo. Bëjmë shaka, po jo kur kalon. O mal, ti do të thush çfarë do të thush ti, por pse jo jo me mendimin tat o vlla, sa thash përgjigje. Me jo më do të jap ty. Jeni shok më të mirë. Shumë shumë shok të mirë. Derisa o zgjidh një herë, ja vlen me thonë se është lojtar e fortë, se është edhe fora këtë, është si 60 ditë. Je me ta bërë sin si puna e Rogertit apo. Jo, be njeri veç po them. Po çfarë po thua kur ti do me thonë po mali, si dush ti. Jo, be njeri veç po them realitetin. Tu do vish, afër meje, gjithmonë. E the Rogerti favorite, lojtari forte ky e Brikena ju. Do Mateo, po shifshin ato sikur s'din shim çe ishe tu fol. Edhe ej në fund, imagjino që të ban në fund të disco, atë që më ke kërcuj mu për parë. Magic Mike, fiksit kam thirrur Magic Mike. Qëra, prita që pe thot Brikena lojtare e fortë, qaq. Këtë po them pra. Se s'jam të mundu as me e filmu as Nuk është se nuk është se prisja menimin tate mal me than atje as Po, po si është mali falso, vetëm mali s'është falso. Mbaroi menimi jot, edhe maje për vete tash. Falso pa karakter nuk është mali. Ti tash se gjujti ty fort se më the mu gjak shqiptarit, nuk ke, tash ty të erdhi inat, po ti paska kem për interes atë. Veç një herë ta kum dhon një mendim të sinqert për ty. Po shyqyre re që po të man anën Rogerti, jo mal. Jo mor jo, një herë ta kum dhon një mendim të sinqert. Ti do të bësh njëjtin debat 100 herë. Jo, po ti asnjë muhabet tjetër. S'do me pa të njëjtën gjë do ta flasësh 100 herë. 100 herë. Unë e thash, unë kam ngel hatri. Ka dalë burr. Thash ku ka ngel hatri. Nuk e tha direkt, tha, po e ceku faktin që i ka ngel hatri. Nuk e tha direkt. Na dhash rastin konkret unë. Kam pas një marrëdhënie shumë mirë, kam shku shumë mirë, s'ka ardhur mirë që një njeri që unë e konsideroj shok, s'e kam kundërshtu 100 herë për debatet që ka pas, edhe ma ka fut. Mateo, falso, mu, falso mu u mbon, nëse nuk ta thom edhe ty mendimin e sinqert që e kam për ty. Unë në këtë shtëpi kum ardh me ja thon mendimin e sinqert ty, ty, ty dhe të gjithëve. Falso më kish bon nëse ty nuk ta kisha thon me një pikë të lojës këtu brenda. Po më ti edhe ta kum thon, kjo nuk më bën falso si ta kum thon. Ti erdha aty dhe the ju jeni fake. Ti the fake ti kur dhe ide e kanë shok me ta, po kupton? Kujt ju më fake? Ti erdha aty me Senaldën dhe the, a që çifti fake, bani gjana fake, flisni gjana fake. Fake po, fake po, jo fake e thonë. Jemi bashkë, hymi e thesa. Fake e thonë. Hymi e thesë për të dy. Fake e thonë. Në mendimin e sinqert ja kum thonë edhe Brikenës, edhe ty, po kjo nuk më falso, kjo më përkundrazi personi që jam hik këtu mrena, që jam shtat. Bravo, bravo të qoftë. Se të gjithë ja kum thonë mendimin e sinqert që kum pas këtu mrena. Jo, pra, Pa karakter je ti, joj. Pa karakter je ti, joj. O vlla mu s'më the më emër. Okej, Se kam thënë për asnjë moment Mali është pa karakter. O Mateo. Se kam thënë asnjë moment. Mali është pa karakter, se kam thënë asnjë moment. Tjetër me të mit hatri, tjetër është mi Edhe unë e shpjegova pra. Nuk më bën çajo fals. Te kjo ka ngel hatri. Për mu ke qenë nuk më bën fals. Po, ke qenë fals, ke ajo që më ke thënë atje që s'e ke majt. Po tash nuk më bën çajo fals. Po mendimi im o vlla. Veç pse ta kum jap mendimin e sinqert për një situatë, unë qysh menoj sakt. Për situatën e juj ku menu qashtu dhe ta kum thonë troq. Nuk më bën që kjo fals, më bën tamam e real, më bën personin që jam, personin që kum hi edhe që jam. Po, a menon që i shkon ma mirë me marrë veç edhe me ja thonë veç se sa me ardhë aty me Stenaldo për para dhe me thonë. Unë jam teatral, pi fillimit këtu më keni po që jam shumë. Okej, ama në qoftë se e ki, në qoftë se e ki shok. Jam kon teatral me ty, me ty, me ty, me të gjithë. Me Stenaldo nuk ja bën kështu. Po mos u doj pse po bën teatër me shok, se me teatër kum bë me të gjithë juve. Shumë mirë pra shumë. Ç'ky jam real, ç'ky jam? S'm bën fals kjo, që po bëj teatral me ty. Nuk e ka thonë fals, fals, nuk e ka thonë. Teatral gjithë jam kon. E ka thonë menimin menimin e vet për ty, e ka thonë një gjë. E ka cek një situatë juvën. Emrin tem 7 herë, një herë për Kenin. Kush më fletë? Po je çore, unë edhe unë e prita që pja pe zgjedh favorit. Jo favorit, po pe zgjedh lojtarët fort. Se favorit u zgjedh. O Mali nuk mund me më zgjedh, ky mund të tërkon gjithmonë, gjithmonë, gjithmonë.